Presidenti I Republikës Bujar Nishani, gjatë vizitës së tij në Kosovë, u vlerësua me titullin qytetar nderi I komunës së Drenasit. Pas marrjes së këtij titulli nga kryetari I komunës, presidenti u shpreh se kjo është një përgjegjësi e madhe dhe se do të jetë I gatshëm për të bërë çdo sakrificë për kombin. Të nderojnë Drenica do të thotë që të zhdhën besimi nga gjitha I gjakit derdhur, edhe të është dhën besimi në emër të gjitha tyre sakrificave të bëra ndër shekuj. Presidenti Bujar Nishani u nderua me titullin qytetar nderi edhe në komunën e Prizrenit. Presidenti u shpreh I nderuar nga ky titull dhe tha se do të besoj gjithmonë në vlerat e lirisë. Unë zoti kryetar I komunës nuk e di. Në të vërtetë nuk e di nëse e meritoj plotësisht këtë nderim kaq të madh, por për një gjë ju siguroj juve, personalisht e përmes jush gjithë qytetarëve të Prizrenit, se do të besoj po aq fort sa çkam besuar në të gjithë jetën time tek vlerat e lirisë. Presidenti Nishani u prit nga Ministri I Jashtëm I Kosovës Enver Hoxhaj dhe përfaqësues të komuniteteve fetare.